Po tash një qeveri e ka këtë drejtë që mos më bëj asfalt. Unë jam të fol për projekte të fillume, të kontraktume, cilat janë në të gjitha komunat e Kosovës, territor të komunave. Ato projekte duhen më u kry. Për shkak se ata njerëz kanë hyrë në obligime. Thun, ato punë nuk janë të kry, që dy vjet janë nal. Edhe tashti, që ndodhë? Sa ta për shemë, një qeveri që kanë vrejtje, të shpënësimet. Po, më thonë, ma tje kanë akuzu qeveri në ofës. Na duhet një emision për me folë për këtë tim. Janë qështi që ata firën në këto, po në këto për, dushime dhe nal një projekt sa këtu. Në gjoni, Adrian, na duhet një emision, po përdu mi ju spjegu juve edhe popullit me një shembul. Veç me një shembul. E kom rrugën për i dollë si deri në Gjakovë. Kanë rajt që ka problem me shpronësime. Shpronësimet në atë rrugë kanë ndodhë në vitin 1978, se në vitin 1981 u kry rruga me shpronësim. Ka 2-3 pikat voglat shpronësimi cilat nuk e pengojnë realizimin e projektit. Se pengojnë heq. Oshtë kontraktu rruga. Rruga është e tmerrshme. Oshtë tmerrë. Absolutisht. Provoni me shku. Shumë. E shihni gjush është. Pse nuk po kryjnë? Pse nuk po kryjnë? Leta bënë bërë edhe një aneks kontrat një vyfshin edhe do pare, veç kryje rrugën. Tjetërën për ta tregoj që më thatë qajan të tema. A ju...